Tre zyrtarë të lartë amerikanë kritikuan qeverinë e Kosovës për mospërfilljen e kërkesës amerikane për shtyrje të vendimit për zbatimin e rregullores së Bankës Qendrore të Kosovës. Ata e cilësuan këtë si vendim të njëanshëm që mund të prodhojë Pasoja dhe në partneritetin me SHBA-në. Ndihmës-sekretari amerikan i Shtetit për Evropën dhe Eurazinë, James O'Brien, ka thënë se Shtetet e Bashkuara mund të mos e trajtojnë Kosovën si partnere nëse ajo merr vendime pa u konsultuar me të. Në një intervistë për zyrtarët e Amerikës, O'Brien tha: "Unë nuk bëj kërcënime të vagëta publikisht. Nëse nuk trajtohemi si partner, edhe ne nuk do ta trajtojmë qeverinë e Kosovës si partnere." Ndihmës-sekretari amerikan tha se Kosova duhet ta pezullojë vendimin e BQK-s menjëherë dhe të punojë si shtet modern evropian për gjetjen e një zgjedhje të këtij problemi konkret. Ndërkaq, emisari amerikan Gabriel Escobar e vlerësoi si veprim të njëanshëm i cili prodhon pasoja çështjen e zbatimit të shpejtë rregullores së BQK-s që ndalon valutën serbe si mjet ligjor pagesën në Kosovë. Emisari amerikan ka paralajmëruar edhe se veprimet e njëanshme do të kenë pasoja. Escobar tha se këto çështje duhet të komunikohen me afate që nuk prekin popullatën. Ai përsëriti se palët duhet të kthehen në dialog dhe të respektojnë marrëveshjet. Një reagim pati dhe ambasadori amerikan në Serbi Christopher Hill. Hill, i pyetur nëse dialogu është në errësirë pas lëvizjes të fundit rreth vendimit të BQK-s, tha se nuk dëshiron ta karakterizojë kështu dialogun dhe se këtë ja le të dërguarit të BE-s Miroslav Lajçak. Hill beson se shumë probleme, përfshirë dhe dinarin, duhet të zgjidhen me dialog.